Shuj dhe dhe Qa babe ki pas qisha në unë që një ke zoni Uo hej Shuj kep që? Uj Qa e kam kep mana Ata vëtë me të me pasu qëta Dhe me lërë Ja, mi Dhe kërë që ka nërë ka të të më duhe morë Për mes duhet i cila mune i vejsh, bufën kusur kusur ka kje për bot. Ma, se le Oj, që hej, kështë ka për me fi Beri! U ka pjanitske Nale Hej! Por dhe pish Në të shkonë që vdjeti, stash Jo, u ka njëmë ka por në si jep Gjema, dëmë në si Niko të e mjerë A më ka por në të Eja, me a putë i bre Uindë. Skele uindë sa? Uindë përgjera për kërë. Uindë më nga ki? A fatë e të një kësi fosh, a koma? Qëra fundë, të qëra fundë. Boa. Hej, hej! Nalë e bilë. Gjëmar e bilë. Qua për ti qatë telefon. Uuuu! Mire, hej, hej! Nalë! Ta! Suj! Në unë në bës. Në në qitë më? Uuuu! Ku ke që telefon bre? Që që tjerë, që ke nëllës? Dhe e mërë... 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 Si mba? Nësë li? Nëllë! Do shtë arra shtore në shkynë? Ska janë orë e që të... Në lojë në vjetë në e kënë lësë Që ta fëmija që atje në dhikë ku kënë nësë li? Ma e, të ku kesh vetën, tu kesh kësh në të ishën a veç me të zagori, ja? Uj, bab, e pak ma lakë të kuj kutja si në unë, pak ma thevë së si një. Po da se kuj, ja, kuj e lpin, kuj e shnësh, kuj e dhe qështë me e pasonë e kë shnësh. Shhh, kuj kaj, po si një pak ma thevë. Ajte, zhjë, zhjë. Po me qua atin sa qënë tonë, thonë që më kja ku zhjën punë, shabat. Ku thot jam smut. Mësli, që të me bo një foto dhe me bo atje me vjerë, të bo pra të në Zagorin.